Înțelen moș, că ești cu în Germania? În Belgică, cu moș nu sunt. În Belgică, nu. Dar și cam peste 7. Peste 7? Da. Eu tot 30 de ani în Belgică. Dar atia keni creu familie, nu? Jo, e pe tu. Cum? Dy fëmijë kam, tot lëm gjithë ndonjë. Aha. Dy kam aty. Atje kam vajzën e djalit. Mirë, faleminderit. Ne amerikane. Na mund shërbes. Sau vă pijen kofet atë tjerë? A pijen ajo? Së të mdofet në Kosovë na e të projnë na me kofet. Pijen, bërët pikune, u pipë përra në kurë këtë mëte, për të shkone për unë të këtë radhuje, për shka që nejtë të sërë zonë. Tri kofet bërët. Në Belgë sa e pijen ajo? E pijen. Belgë shumica një pjesë e Belgë, në së tonë gjërë dhejshë të përqenit për në bjerët. Një kamarjere, një keqët e kam letë më shqiptarë të Dhe që shqiptarë që të maksajnë kafe. E lipin kafe në mjerë. E, vëllo, që të pove pagun. Ta është të përshkon me pi kafe për qepi, me të ardhe keqe. Zëti Pastret, topa. Falënderit shumë. Shumë falënderit. Mira, kalosh mirë. Falënderit edhe një herë. Kalosh ju mirë. Gjithë mirë. Hajde. Tung tung. Tung tung për mirë. Ciao. E ku si do me marr lutje? E çka? Na ka Pastria, na ka pagu Pastria. Ma shta po mund me dalë, ta ma në qëndër. Njerës ko kanë ekstremik frica. Dy fjallë me, dy hapa me ba, po na nalën. Më mdo këtë, që ka pas këme eksploru në hante e lezit, është ma shumë njerës. Besoj që të rrethë e njohin krejt. Kushdo që shkon në Maqedoni, në Shkop, parë të që kërë rrethë, s'ka ka jamon. Dhe thonë atje është kufine e Kosovës në Maqedoninë e Veriut. Shkup. Jo. Gjerime për emision. Po, pëse jo? Në të morë e klipë, vëllo! Si? E lodhë, e mirë. Ha? Qaj? Kënjëri papore. Rap? Bukur. Të lodhë? Ja, ka pak. Në qatë po? Po, veç pak flatë, shke përna për balancën pak. Flatë dhe në nxatë? Po. Të na është në nxatë, se shalëcimi në nxatë. A po, a? Edhe në ati buash. Shini jo? Mirë, shpo kalone? Mirë. Shnejta mirë.